marzuar, do të vrasë, ti e kështu, ti ashtu. Kiara me... Jo, vetëm kaq se shem. Ai është shumë e prekur. Se si do bëjmë ne pa Bigun? Tan hall. Ky është hall. Brother Jon është. Nuk është vetëm jap. Po vallën e pinguinit do ta bëni ti. Po, do të thënë. Do të spinë Bigut. Po të vërnesh na fon pak për dasmën. Nuk është ai. Një çift tradicional bën dashuri pas dasmës. Kështu lëndon. Girls, më lër të flas këtë të premte, ore 21 në Top Channel.